Kryeministri Shqiptar Edi Rama nisi ditën e sotme në Maqedoni me një takim me homologun Nikola Gruevski. Në konferencën e përbashkët pas përfundimit të takimit, Rama theksoi bashkëpunimin e mirë ndërshtetror dhe u fokusua në çështjet e shqiptarëve, që duhet të zgjidhen në bazë të marrëveshjes së Ohrit. Për Shqipërinë dhe për shqiptarët është shumë e rëndësishme që edhe vetë marrëveshja e Ohrit të jetë një pikë referimi në të gjithë procesin e brendshëm politik në Maqedoni dhe të implementohet dita ditës si një bazë e patjetërsueshme e mbarvajtjes punëve këtu dhe e suksesit të këtij vendi për cilin edhe ne jemi shumë të interesuar dhe mbështesim me gjithë zemrën. Rama ka folur edhe për incidentet ndëretnike në Shkup, duke theksuar se qeveria shqiptare po ndjek me shqetësim të gjitha këto momente të shfaqjes së intolerancës dhe dhunës së natyrës ndëretnike. Por në të kundërt, kryeministri i Maqedonisë Gruevski nuk përmendi asnjë fjalë për marrëveshjen e Ohrit. Përmes një fjalie të shkurtër, ai u mjaftua të thotë se marrëdhëniet ndëretnike janë stabile.